Ambasadori i Shqipërisë në Tiranë Yuri Kim ishte pranishëm këtë diel në ceremoninë për shëndetësit e serviciës së NATO-s. Kim u shpreh krenare që Shqipëria ka një partner strategjik si Shqipëria dhe vlerësoi se partneriteti mes dy shteteve do të jetë i përhershëm. Si miq dhe aliat, ushtarët amerikanë dhe shqiptarë kanë qenë në krah të njëri tjetrit në konflikte të shumta, nga Kosova në Afganistan, në Irak dhe më qartë. Dhe ne dimë nga ato përvoja që Amerika ka një mikë të vërtet dhe të kuzimshme, një aleate që nuk ka më të fort e më të vërtet se Shqipëria. Defender 21 hap një rrugë të re entuziasmusme për bashkëpunimin e madh strategjik. Kjo rrugë do të shohë që ushtarët amerikanë do të kthehen në Shqipëri për të vazhduar stërvitjen, për të ndërtuar partneritete dhe për të bërë miq për jetë. Unë besoj se suksesi i Defender 21 pasqyron angazhimin e udhëzve si dhe të popullit të Shqipërisë. Ne e vlerësojmë që pavarësisht nga dallimet, të cilat mund të ndajnë njerëzit kohë pas kohe, të gjithë ju e pranoni që gjendemi në një moment të rëndësishëm në histori, dhe se të gjithë ju, si kurse të gjithë ne, jemi të bashkuar në marrëdhënien tonë, se kjo marrëdhënie mes Shtetet e Bashkuara dhe Shqipërisë është rëndësishme, se marrëdhënia mes Amerikanëve dhe Shqiptarëve duhet të vlerësohet mbi gjithçka tjetër. Sipas ambasadores Kim, Defender Europe 21 vjen në 30 vjetorin e përfundimit të diktaturës, instalimit demokracisë.